Erion Veliaj ka pasur djeni, pra ka qeni dëatori i kësaj procedure që përpara marrës së kompetencave të këshillit bashkiak, pra që përpara datës 27 mars 2017, ka qenë vitit 2016, kur Erion Veliaj ka qenë djeni të kësaj procedure. Erion Veliaj mashtron kur thot që unë smora kompetencat këshillit bashkiak të Tiranës, por u shpreh parimisht, sepse ai me firmën e tij ka marrë drejt për drejt kompetencat e këshillit bashkiak dhe i ka hapur rrugën e koncesionit inxhinatorit të Tiranës, i cili ka pas një faturë ekonomike nga pas. Kjo procedurë korruptive ka një dator që është Erion Veliaj, dhe Erion Veliaj sot nuk mund të jetë i lirë nga drejtësia, por duhet të ishte marrë i pandehur. Erion Veliaj duhet të shpjegojë qytetarëve të Tiranës pse në mbledhjen e muajit tetor hoqi 4.3 milion euro nga arsimi dhe ja kaloi inxhinatorit të Tiranës, nëse ky do të kishte dashuri të madhe për arsimin. Edi Rama është përgjegjës për sa i përket vendimeve të qeverisë, është përgjegjës i drejtë për drejtë, ndërsa Erion Veliaj ka një përgjegjësi për sa i përket inxhinatorit të Tiranës, sepse përgjegjësia e Erion Veliajs është ekzekutive dhe nuk mund t'i dot.